Konflikti midis banorëve të Ishmit dhe Ministrisë së Kulturës për zhvendosjen e eshtrave të piktorit Ibrahim Kodra ka vijuar në ditën e dytë. Dhjetra banorë të mbledhur pranë vendit ku prehet piktori shqiptar me famë botërore kanë penguar sërish largimin e eshtrave nga fshati i tyre drejt Tiranës. Banorët thonë se nuk do lejojnë largimin e piktorit i cili prej vitit 2008 prehet në një nga kodrat e vendlindjes, pranë Detit, Krujës dhe Kalas së Ishmit. Dëvim bëjmë roje paqen e detyrueshme, ndërkohë që kjo është një figurë që i takon komunitetit tonë. Zhvaros është një figurë si puna Ibrahim Kodrës, neve na duket jo e mirë e hishme, po shumë edhe e pa drejtë. Kur është varros këtu ka qenë Zemenc kryetari i bashkisë Milanos, i cili tha që ne do kishim dëshirë ta mbajshim Ibrahim Kodrën në Milan, por tha me që dëshira Ibrahim Kodrës është të varrosësh në vendin ku ka lindur, dhe ne zbatojmë këtë dëshirë naturale. Entohet zvarroset, por me dëshirën e popullit, duke mbrojt amanetin e këti njeriu, do jemi deri në pikën e funit. Sa herë të tentojnë, ne do jemi të gatshëm të mbrojmë. Ai më thot më varrosni në vendin tim. Ky njeri i madh në vepra, në art, është i madh edhe në logjik, për deri sa ka thonë që më qënë vendin vetë. Ministria e Kulturës kërkon të zhvarros eshtrat e artistit shqiptar me qëllim që ai të prehet në kodrat e liçenit në Tiranë. Në 12 shkurt, ministria ka planifikuar dhe një ceremoni për rivarimin e Ibrahim Kodrës.